Për shëndetin e lëficina, të gjithë njerëzit ankohen për një gravitet oral jo aq të shëndetshëm, për dhëm jo aq të bardhë sa ata dëshirojnë. Zgjidhja është kokokarboni, është një zbardhues për dhëmbët me qmim natyral të aktivizuar nga ara kokosit. Karboni i aktivizuar është përbërës sekret që përdoret për zbardhjen e dhëmbëve në mënyrë efektive dhe natyrale, duke larguar njollat e jashtme të dhëmbëve dhe nuk ka përbërës toksik apo të dëmshme për dhëmbët tonë. Kjo formulë është 100% natyrale, por ndalon frymën e keqe, forcon dhëmbët, por ndalon rritjen e dëmshme të baktereve dhe sëmundjeve të gojës dhe lufton erën e keqe. I jep atyre bardhësi dhe shkëlqim. Çfarë prisni për të porositë produktin, ju lutem klikoni linkun në postën.